Përshëndetje të gjithëve, i nderuar zoti ministër, i nderuar drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, i nderuar zonja prefekte, të nderuar zonja kryetare bashkisë dhe zotëri kryetar të bashkive, të nderuar pjesëmarrës, të nderuar punojës të policisë të skuadrës Shqiponia. Unë jam drejtues i parë i policisë shtetit Niko Brahimaj, me detyra dhe detyra ime është drejtori drejtorisë vendore policisë Shkodër. Kam 10 vite karrierë në radhë të policisë shtetit, kam punuar në shumë funksione të ndryshme dhe në qarqe të tjera, dhe në gjitha këto vite më ka ngelur në mendje një thënie e ish presidentit amerikan Ronald Reagan, i cili thotë: "E keqja është e pafuqishme nëse të mirët nuk kanë frikë." Është një shprehje që dëshiroj ta perifrazoj sot, këtu, në këtë ceremoni, për të prezantuar dhe etiketuar seksionin e forcës posaçme Shqiponia. Një skuadrë elitë, e trajnuar, e stërvitur dhe e motorizuar e policisë Shkodër në kuadrën e policisë shtetit. Këta djemë dhe vajza meritojnë plotësisht të quhen më të mirët, nga të cilët të këqij duhet të kenë frikë, sepse këta, ashtu si dhe ne të tjerët, do të zbatojmë ligjin dhe vetëm ligjin. Krijimi dhe konsolidimi kësaj skuadre të posaçme, e cila që sot e tutje, do të kryej shërbimin e akomoduar në godinën e re me automjete, motocikleta dhe pajisje të reja, erdhi si domosdoshmëri e përmirësimit sasior dhe cilësor të kapaciteteve dhe burimeve njerëzore dhe materiale. Për t'ju përgjigjur në kohë, me ashpërsinë e duhur brenda ligjit, krimit të organizuar dhe krimeve të rënda në qarkun e Shkodrës. Të gjithë jemi dëshmitar të ngarkesës që ka kaluar organizata jonë policore, duke përballuar për një kohë të shkurtër dhe menaxhuar me sukses disa situata njëkohësisht, që nga vendosja e gjendjes së jashtëzakonshme për mos përhapjen e infeksionit shkaktuar nga virusi COVID-19, kontrolli i qindra kilometrave katror territor malor kundër kultivimit të bimëve narkotike, menaxhimi pasi ngjarje të jashtëzakonshme i 5 zonave turistike, bregdetare dhe malore, dhe plotësimi të gjithë detyrimeve që lidhen me prioritetin dhe objektivat të tilla si lufta kundër kriminalitetin të përgjithësi e krimit të organizuar në veçanti, si dhe bashkëpunimi me OFL-n për gjurmimin e subjekteve dhe sekuestrimin e pasurive të fituara nga veprimtaria kriminale e tjerë. Të gjithë këtu sot e tutje, do të jemi dëshmitar që ju, skuadra Shqiponia, nuk do të keni dështim, pra nuk do të keni dështimin si opcion, por vetëm suksesin. Familjet tuaja dhe komuniteti i qarkut Shkodër duhet të ndihen krenar për këta djemë që kanë zgjedhur të jenë shërbëtorë dhe mbrojtës të ligjit, pasurisë, pronës dhe jetës tyre. Në përfundim të shiroj të rikujtoj se po kalojmë situatë jashtëzakonshme, goditjet së cilës vijojnë të marrin jetë njerëzish, si dhe të kolegëve tanë, por ne duhet t'ja dalim. Ju them se jeta është plot me sfida dhe koha në të cilin jetojmë nuk është e përsosur, por unë kam besim maksimal tek ju, skuadra Shqiponia, sepse ju dhe kolegët tuaj së bashku me ne do të bëheni që rendi të jetë më i mirë, që jeta të jetë më e sigurt në qarkun e Shkodrës, duke qenë gjithmonë shembull i shkëlqyer i profesionalizmit dhe duke na bërë të gjithëve të jemi krenar për kontributin tuaj. Uroj që gjithmonë të jeni ju më të mirët, të punoni më shumë e me përkushtim, duke demonstruar unitet, integritet për të rritur në karrierën tuaj sa më shpejt dhe sa më lart. Faleminderit dhe gjithë respektin për ju. Fjalën ja kaloj drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit. Nderuar zoti ministër, nderuar zonja prefekte, nderuar kryetari i bashkisë Shkodër, nderuar kryetari i bashkisë Malësie Madhe dhe Vaudejës, të nderuar përfaqësues të medias, të nderuar drejtues e kolegë të drejtorisë vendore të policisë Shkodër dhe drejtorisë kufrit dhe migracionit. Investimi për ngritjen dhe forcimin e kapaciteteve në funksion të rendit publik
sigurisë së jetës dhe pronës është shërbimi më i mirë që po i bëjmë për qytetarët dhe për vendin, pasi siguria është faktori kryesor që vënë në lëvizje motorin e zhvillimit ekonomik e social të vendit dhe një garanci më shumë për integrimin euroatlantik. Arsyeja që jemi sot në Shkodër është pikërisht investimi i bërë nga qeveria në kujdesin e veçantë të kryeministrit të vendit Zotit Edi Rama dhe ministrit të brendshëm për shtimin e organikës së policisë së shtetit me 500 funksione, duke na mundësuar bërjen realitet të krijimit të forcës së posaçme Shqiponia për të bërë këta vajza e djem më të aftë profesionalisht, të trajnuar dhe të pajisur me logjistikën e nevojshme e të tjera. Gjatë viteve të fundit janë mbi 2000 të rinjë të rinja që janë bashkuar policisë pasi kanë përfunduar kolegjin policor profesional në Akademinë e Sigurisë dhe së fundmi jemi në proces rekrutimi edhe 350 punojësve të kursantëve të rinjtë. Mbështetja për policinë vitet e fundit ka qenë shumë planshe dhe në shumë drejtime. Dhe një tjetër fakt i kësaj mbështetje është dhe rinovimi me 30% i flotës së automjeteve të policisë dhe rinovimi i moshës policisë. Qarku Shkodër në tërsi është një qark me kriminalitet të trashëguar, i vështirë për të menaxhuar dhe më i vështirë akoma kur ke një polici të vogël në numër, të patrajnuar apo pa logjistikën e nevojshme. Por me krimin e kësaj force të posaçme tashmë Shkodra do të ketë më shumë rendë siguri, më shumë besim me mbështetje për policinë. E përmenda edhe në takimin e zhvilluar në qarkun e Vlorës që qytetarët e kanë mirëpritur krijimin e forcës posaçme Shqiponia e si rradhë më parë janë përfshirë realisht në domosdoshmërinë e këtij fakti. Për ditë më vijnë dhjetra e dhjetra mesazhe telefonata për krahje e vlerësimi, por edhe duke më inkurajuar mua si drejtori i përgjithshëm i policisë që të korrigjojmë së bashku me kolegët ato që s'kemi bërë mirë deri më tani. Ndërkohë, denancimet e shumta të bëra nga qytetarët për palikshmërinë, qoftë në numrin 129 apo në komisariatin digital, tregojnë se qytetarët e këtij qarku e duan ligjin, rregullin dhe mbështesin policinë. Duke përfituar nga rasti, dua t'u falenderoj e t'u siguroj qytetarët, jo vetëm të Shkodrës, por në mbar vendin, se strukturat e policisë së shtetit janë tërsisht të angazhuara për të krijuar një ambient social sa më të sigurt dhe për t'u ofruar një shërbim sa më cilësor. Njëkohësisht, i ftoj të mos hezitojnë asnjëherë për të denancuar çdo veprim të pahishëm apo abuzim me detyrën të punojësve të policisë. Të nderuar pjesëmarrës, strukturat e policisë që operojnë në këtë qark, qoftë ato vendore, ashtu edhe ato kufitare, ka përballuar dhe përballojnë me profesionalizëm e përkushtim një ngarkesë e volum pune të jashtëzakonshëm, në drejtim të parandalimit dhe goditjes së krimit, tentativës për kultivimin dhe trafikimin e kanabisit, trafikeve të palikshme, krimit ndërkufitar, në përballimin e sezonit turistik dhe në monitorimin e zbatimit të masave për parandalimin e përhapjes së COVID-19. Gjithë kjo ngarkesë pune u ka privuar shumë të drejta familjarëve të tyre dhe për këtë gjej rastin të falenderoj familjet e të gjithë punojësve të policisë për mirëkuptimin dhe mbështetjen, por dhe për stresin që kalojnë gjatë kësaj periudhe të pandemisë dhe të vlerësoj e përgëzoj për përkushtimin, angazhimin gjithë strukturat e policisë në këtë qark. Të nderuar kolegë të forcës posaçme Shqiponia, prezantimi juaj sot përkon edhe me fillimin e vitit të ri mësimor. Qindra nxënës u ulën sot në bangat e shkollës, të shoqëruar edhe nga stresi për të mos u infektuar nga pandemia. Ndaj, kërkoj nga ju, se fëmijët janë shpresa e ardhme, ashtu dhe ju jeni një shpresë e garanci më shumë për rendë e siguri në shkolla, në rrugë e kudo. Përpiquni të bëni më të mirë në zbatim të ligjit, të shërbeni me dinjitet e profesionalizëm, me ndeshmëri e përkushtim qytetarëve, duke ju rritur shpresën dhe besimin se tashmë, me gjithë ndryshime e investime, qytetarët të shikojnë një polici moderne, më të mirë të pajisur logjikisht, mjete bashkohore, të trajnuar dhe të aftë profesionalisht, po mbi të gjitha, me një filozofi të kohës, filozofi e shërbimit cilësor për qytetarët, dhe të jeni të bindur se që asnjëherë s'do ju lëmë vetëm, por
por mbartët këto cilësi. Duke përfunduar, uroj suksese e punë të mbarë forcës së posaçme Shqiponia dhe gjithë strukturës së policisë shtetit, gjithë vendin dhe t'i inkurajoj për më shumë profesionalizëm, angazhim për kushtim me qëllim dhënien e një impulsi të ri të punës në parandalimin dhe goditjen e krimit të organizuar dhe krimit të përgjithësi. Faleminderit. Ftoj kryetarin e bashkisë Shkodër për përshëndetjen e radhës. Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotëni, unë u ftova që të përshëndes në këtë takim të rëndësishëm, duke marrë pjesë aktive në emrin e Bashkisë së Shkodrës të institucionit që përfaqësoj, por njëkohësisht duke përcjell edhe përshëndetjen në emrin e qytetarëve të Shkodrës. I nderuar zoti ministër, e nderuara zonja prefekte, i nderuar zoti drejtori i përgjithshëm, drejtues të drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit, efektiv të policisë së Shkodrës, struktura të policisë dhe komisariatit në Shkodër. Unë kam kënaqësinë të marr pjesë në këtë takim, është i rëndësishëm. Çdo takim që bëhet në drejtorinë e policisë së shtetit e vlerësoj të rëndësishëm për sa kohë që bëhet fjalë për zhvillime që impaktojnë direkt jetën e qytetarëve. Unë kam gjykuar dhe gjykoj edhe në vazhdimësi që institucioni më i rëndësishëm i shtetit është policia e shtetit. E pikrisht për rolin që ajo ka, merr rëndësi jo vetëm për qytetarët, por edhe për institucionet. Merr rëndësi për zbatimin e ligjit, merr rëndësi për sigurinë, merr rëndësi për luftën ndaj krimit të organizuar, merr rëndësi për ndaj krimit që kemi përdit në rrugët e qytetit, merr rëndësi kur bëhet fjalë për parandalimin e ngjarjeve të rëndësishme që nuk janë vetëm kriminale, por edhe që impaktojnë jetën sociale të njerëzve. Me rëndësi për mbështetjen në zbatimin e ligjit nga institucionet vendore dhe institucionet e tjera rajonale. Me rëndësi kur bëhet fjalë për bashkëpunimin e njerëzve për jetën dhe zhvillimin social e ekonomik. Prandaj është institucion kyç, ashtu unë besoj. Sigurisht policia e shtetit vazhdon të ketë sfida të mëdha përpara. Unë do të jem korrekte, jo për kriticizëm, por do të jem korrekte. Akoma ka shumë për të bërë kur bëhet fjalë për rritjen e besimit të njerëzve tek figura e policisë, tek figura e drejtuesit të policisë. Kur bëhet fjalë për hamendësime që lidhen me kriminalizimin apo përfshirjen e krimit në rradhat e policisë, apo dhe përfshirjen e politikës në drejtimin apo në mënyrën e ushtrimit të funksionit të policisë së shtetit. Por për te i kësaj, ajo që unë dua të mbështes dhe dua të mbështes fuqishëm është profesionalismi, rritja e tij. Përdorimi i instrumentave që mundësojnë një punë më të thjeshtë, më të mirë, më profesionale, më të duhur, më të shpejtë në ndihmë të njerëzve. E në këtë rast, strukturat e ngritura shpresoj që ta bëjnë këtë. Dua të uroj dhe të shpresoj shumë që kjo të ndodhë në qytetin e Shkodrës, që kjo të ndodhë në qarkun e Shkodrës. Ne kemi pasur nevojë për efektiv policisë. Sigurisht ne kemi nevojë për efektiv policisë, profesionist, njerëz larg politikës që sigurojnë zbatimin e ligjit, e shpresoj shumë që në zgjedhjet që vijnë të mund të luajnë atë rol që i takon në bazë të ligjit, pa u përfshirë në ato çfarë të gjithë ne nuk e dëshirojmë, duke ruajtur pikërisht atë që i takon pansinë dhe ushtrimin e drejtë të funksionit të vet. Jo e përballur shpesh me policinë e shtetit, unë nuk e kam dashur asnjëherë. Unë kam besuar dhe besoj gjithmonë që figura e policisë është figura ku mbështetet gjithë secili qytetar. Përfshirë edhe kryetarin e bashkisë, përfshirë edhe gjithë administratën publike vendore. Dua të jetë kështu. Vetë dhe gjithë institucionit që unë përfaqësoj, japim ndihmën, bashkëpunimin, mundësinë, marrëveshjen për çdo gjë që duam të përballojmë së bashku. Duke dhënë të gjitha burimet që kemi në dispozicion, gjë që ka ndodhur në drejtorinë e policisë në Shkodër, ndodhë në vazhdimësi, jo vetëm për mes informacionit, jo vetëm për mes infrastrukturës, por edhe ndimës dhe qasjes në diskutime që ne kemi teknike, këtu në Shkodër, por edhe në institucionit e tjera me cilat ne diskutojmë, tek institucionit e prefektit, tek bashkia e Shkodrës e Merall. Dua të urojë suksese, unë do të qëndroj afër, do të vëzhgoj, do të monitoroj, puna matet me performancë, puna matet me matjen e nivelit të rritjes së sigurisë, matjen e nivelit të sensibilitetit që pozitiv që rritet tek qytetarët, e unë shpresoj shumë që kjo të jetë edhe të ndodhë në Shkodër, të ndodhë në gjithë Shqipërinë. Ju faleminderit edhe për mundësinë që më dhatë që të përshëndesët.
I nderuar zoti minister, I nderuar drejtori I përgjithshëm I policisë, e nderuara kryetare e bashkisë Shkodër, Malcisë së Madhe dhe Valdes. Ndjehem e nderuar që jam pranë jush në pozicionin e prefektes Qarkut, aq më tepër një aktivitet kaq të rëndësishëm dhe në një institucion kaq të rëndësishëm siç është drejtoria vendore e policisë Qarkut Shkodrës. Me rastin e inaugurimit të fillimit të veprimtarisë së strukturave Shqiponja, më lejoni të shpreh konsideratën time të veçantë mbi performancën e policisë dhe bashkëpunimin ndërmjet tyre dhe strukturave qendrore vendore. Në këtë kohë aspekt zakonshme të nevojës së sigurimit të rendit, por edhe të nevojave për shkak të COVID-19, në masat paraprake për sigurinë shkolla, e cila në situatën aktuale është jo vetëm siguri fizike, por shumë më komplekse. Policia e shtetit tashmë e futur në rrugën e ridimensionimit të saj. Kjo vret në mënyrë graduale në rritjen e numrit efektiv të policisë shtetit, në krijimin dhe konsolidimin e forcave të reja operacionale dhe në modernizimin me mjete dhe pajisje të saj. Objektivi dhe misioni kryesor I qeverisë shqiptare ka qenë dhe është garantimi I sigurisë publike dhe rritja parametrave nga të gjitha strukturat policore për parandalimin dhe luftën në të gjitha llojet e kriminalitetit. Ky do të jetë njëkohësisht edhe një ndër objektivat kryesore të punës time dhe institucioni që unë drejtoj, duke vlerësuar njëkohësisht dhe besimin e qeverisë shqiptare në pozicionin e prefektes së Qarkut Shkodër. Në fokusin kryesor të punës dhe mbështetjen të gjitha strukturave policore që ushtojnë aktivitetin në territorin e Qarkut Shkodër. Do koordinoj, stimuloj dhe angazhoj të gjithë strukturat e tjera, veçanërisht ato të bashkive dhe institucioneve shtetërore të niveli qendror dhe lokal, për të mbështetur punën tuaj fisnike dhe aq të vështirë për garantimin e rendit dhe sigurisë publike. Struktura e re që nuk starton, por që përforcohet sot e Shqiponjave, jam e bindur se do të mbështesë të gjitha shërbimet e tjera të kontrollit territorit, kur kërkohet mbështetja dhe ndihma nga ana tyre. Do të mbështesë operacionet për kapjen dhe goditjen e personave me rrezikshmëri të lartë shoqërore, si dhe do të rrisë në një masë konsiderueshme punën profesionale në të gjithë shërbimet e hapura të policisë, por do të jetë edhe një mbështetje për strukturat e tjera specializuara që ushtrojnë aktivitetet brenda strukturave tuaja në Qarkun, në territorin e Qarkut. Kjo strukturë është një risi dhe një garanci e shtuar në rritjen profesionale të goditjes ndaj krimit dhe rritjen e besueshmërisë së komunitetit ndaj forcës goditëse të policisë. Prandaj ju Shqiponjave dhe nëpërmjet jush të gjithë strukturave të tjera policisë, ju uroj suksese të mëtejshme në punën tuaj aq të vështirë dhe të fisme në kuadrin e garantimit të rendit dhe të sigurisë publike për të siguruar dhe garantuar komunitetin e Qarkut Shkodër. Edhe njëherë suksese në punën tuaj dhe në misionin tuaj të rëndësishëm. Faleminderit shumë. E nderuar zonja prefekte, zonja kryetare e bashkisë Shkodër, zoti kryetari e bashkisë Madhe, kryetari e bashkisë Valdes, nderuar përfaqësues të institucioneve të tjera shtetërore të Shkodër, drejtues të policisë së shtetit, anëtarë më të rinj të ekipit Shqiponja në Shkodër, së pari më lejoni të shpreh kënaqësinë për mundësinë e pjesëmarrjes sot në këtë takim të rëndësishëm në Shkodër, në këtë vend që ndonë se s'ka qenë një adres dhe nga dalë duke se vëbohet një adres e bukur që lishtohet qytetit dhe adreseve tjera të bukura që ka Shkodra për mes kësaj godine ose këti kompleksi që po hedhë shtatë të mbrapa nesh dhe shpresojmë që së shpeti tjetë në funksion të plot të detyrave që kryen policia shtetit. Po bëhen vite që ne përpiqemi të ndërtojmë ose të konsolidojmë strukturat e shtetit. Dhe një ndër elementet kryesorë që karakterizon shtetin si përkufizim është siguria. Siguria si parakusht I lirisë. Siguria dhe liria janë dy koncepte të cilat janë në një farë mënyre të ndërlidhur ngushtë me njëri tjetrin. Liria pa sigurinë nuk ekziston,
është thjesht iluzion, ndërkohë që siguria pa lirin është e pa vlerë. Dhe na duhen të dyja, na duhet siguria në mënyrë që të kemi lirin dhe pikërisht për këtë arsye ne jemi shumë të qartë dhe shumë vendosur që siguria mund të realizohet vetëm kur kombinojmë të gjitha përpjekjet, një ndër të cilat është investimi serioz në të. Ndaj dhe sot ne kemi të drejta ta prezantojmë edhe ekipin e ri Shqiponia në Shkodër, i cili ashtu si në gjithë qarqet e vendit i shtohet policisë shtetit si një vlerë e shtuar, si një kapacitet i ri, dhe së bashku arrin në vlerën e prej 500 forcave të reja të policisë që i shtohet në organikës saj vetëm këtë vit, nërkohë që në qëse mledhim numrin e policisë shtuar gjatë viteve të fundit, shkojmë tek shifra 1700, gjë që përbën një kontribut të madh në funksion të sigurisë vendit, kontributin cili është reflektuar pastaj në parametrat e sigurisë të cilët ka njohur përmirësim të vazhdushëm në të gjitha fushat. Duhet theksuar për të gjitha ata që na ndjekin që koncepti që qëndron mbrapa kësaj shtese nuk është thjesht një shtesë masive, nuk është shtesë e numrit organik në përgjithësi, por është shtesë kapacitete shtreja të munguara. Pra ne nuk kemi shtuar ato struktura që i kishim, por kemi krijuar struktura dhe kapacitete që nuk i kishim për arsye se duhet të përballemi me sfida dhe me kërcënime që jo domosdoshmërisht i kemi pasur. Dhe kjo është qasja e re strategjike e cila synon pikërisht të forcohemi atje ku kemi qenë ose të papranishëm ose minimalisht pranishëm. E ndaj janë shtuar disa kapacitete të reja. Së pari në nivelin vendor janë shtuar ekipet Shqiponia nga qarku i Shkodrës apo i Kuksit veri e deri në Gjirokastër në jug. Ndërkohë që qëllimi i kësaj shtese ka lidhet me përpjekjen për të mbuluar një pjesë të re të spektrit të përgjegjësive dhe detyrave të cilat kanë qenë të pambuluara mirë për shkak të mungesës së kësaj strukture. Dhe ne jemi të bindur që me këtë strukturë parametrat e sigurisë do të njohin përmirësim. Për arsye se kjo strukturë përfaqëson jo thjesht një numër, po përfaqëson një vlerë e cila përbohet nga djem dhe vajza të përzgjedhur mirë, 500 efektiv të rritë policisë që u zgjodhën këtë vit, janë përzgjedhur ndër 2500 kandidat para një vitit të cilët hynë në Akademinë e Sigurisë, kryen në arsimimin në Kolegjin e Policisë dhe morën detyrën e tyre në të gjitha anët e vendit. Por jo vetëm në nivelin vendor, shtesa kapaciteteve ka ndjekur një trajektore rritëse dhe intensive edhe në nivelin qendror. Ne kemi shtuar në qendër një numër të konsiderueshëm njësish të reja, që në fakt janë kapacitete të reja të munguara të policisë në fushën e krimit ekonomik përmes njësisë E, në fushën e kapjes personave në kërkim përmes njësisë K, në fushën e inteligjencës policore përmes shtimit ose krimit të njësisë I, në fushën e krimit kompjuterik përmes krimit të njësisë C dhe në fushën e luftës kundër aseteve kriminale përmes krimit të njësisë së operacionit forca e ligjit. Janë të gjitha këto, të gjashtë njësi të reja të krijuara rishtasi të cilat synojnë të adresojnë një spektër të gjerë të krimit i cili nuk ka qenë i adresuar sa duhet për arsye shumë të njohura. Gjej rastin sot të përshëndes në mënyrë të veçantë faktin që pas në nënshkrimit të memorandumit mes prokurorit përgjithshëm, ministrit të brendshëm, ministrit financave, u finalizua edhe pranë prokurisë përgjithshme krimi një kapaciteti të ri që merret me luftën kundër krimit ekonomik, financiar dhe pastrimit parave, gjë që do thotë që jo vetëm në policinë e shtetit, por në gjitha strukturat e tjera lisbatuese, po ndiqet e njëjta filozofi. Filozofia e krijimit të kapaciteteve të specializuara, të cilat do të jenë të afta për të ndeshur në një nivel shumë profesional me krimin, i cili po sofistikohet për ditë më tepër dhe po hyn në terrene të panjohura më parë, siç është terreni i transaksioneve financiare, i pastrimit parave apo domeni tjetër që është domeni kompjuterik dhe kibernetik, fusha në cilat krimi po njeh, po tenton të futet dhe të performoj në rrugë kriminale, ndërkohë që ne
po përpiqemi me sukses të futemi me kapacitete profesionale, me kapacitete të mirë trajnuara, të mirë pajisura, me qëllim që edhe ballafaqimi të jetë i suksesshëm. Të nderuar zonja zotri, ne kemi synuar që jo vetëm të shtojmë numerikisht kapacitetet, jo vetëm të shtojmë njerëzit, jo vetëm të trajnojmë ata, jo vetëm të vendosim dispozicion tyre teknologjinë e nevojshme, logistikën e nevojshme, një pjesë cilës e shihni këtu, por besoj e keni parë dhe më gjërë, një flotë tërë automjetesh dhe mjetesh tjera janë vënë në shërbim të policisë shtetit, e cila tashmë mundet vërtet të prezentohet me dignitetin e duhur para qytetarëve dhe me vendosmërinë dhe efektivitetin e duhur përballë krimit. Dhe qëllimi i gjithë kësaj pune ka qenë që jo thjesht të shtojmë numra, por të shtojmë cilësinë e njerëzve të cilët përfaqësojnë këto numra. Kjo cilësi është materializuar, siç e përmenda, në përzgjedhje shumë të kujdesshme të numrit të kandidatëve që futen në Akademinë e Sigurisë, e cila po bën vite që punon me intensitetin më të lartë historik në historinë e saj, kur Akademia jonë e Sigurisë nuk ka patur më shumë djemë dhe vajza të rinë në brenda auditoreve të saj, dhe ne do ta vazhdojmë me përgjegjësi këtë tendencë në mënyrë që të arrijmë sa më shpejt jetë e mundur të arrinojmë trupin e policisë shtetit shqiptar, të arrinojmë atë dhe ta përmirësojmë profesionalisht duke zgjedhur më të mirët dhe duke u dhënë atyre trajnimin më të mirë përmes kurrikulave moderne dhe përmes partneriteti dhe binjakëzimit tashmë me akademi homologe të bashkimit Europian. Në të njëtën kohë, në këtë akademi ne kemi hapur dyert për pranimi dhe nga rrathë atyre që kanë përfunduar universitetet me rezultate shumë të larta, sepse për universitarit kemi vendosur nivellet larta pranimi me notën mesatare mbi 8, me nivellet gjusë angleze, por në këtë nivell, me kondicionin fizik, kriteret e karakterit e integritetit, me qëllim që në radhët e policisë dhe sidomos të policisë kriminale, pra në strukturave të hetimit, të futet një kategori e re, një profil i ri i oficerit policisë i munguar më parë në policinë e shtetit, pra oficerit policie të cilët kanë formim solid universitar, kanë formim solid profesional dhe që kanë angazhim dhe gjithë kapacitetet për të futur në këtë përballje me krimin e cila tashmë për ditë më tepër bëhet më e sofistikuar dhe më e komplikuar. Do të thosha të nderuar zonjë zotri, për të lidhur pak me fjalën që me atë citatin e Reganit që përmendi drejtori i policisë Shkodrës, që siguria përkufizohet si mungesa e frikës. Siguri ka atëherë kur nuk ka frikë. Nuk është siguria thjesht që të mbajmë parametrat optimal. Mund të kemi parametrat optimal, numrin e vrasjeve, ta kemi të krahasueshëm me vendet e rajonit apo të Evropës, numrin e grabitjeve, numrin e vjedhjeve, numrin e aksidenteve rrugore e tjera më radhë. Mund të kemi të gjithë parametrat objektiv që karakterizojnë sigurinë në nivele optimale, të krahasueshme me të tjerët. Por na duhet që të kemi edhe perceptimin publik të krahasueshëm me të tjerët. Duhet që publiku të mos ta ndjejë frikën. Dhe vetëm atëherë ne kemi arritur objektivin. E kemi arritur atë që duhet, kur publiku nuk ka frikë, ndërkohë që nuk kemi asnjë problem, madje jemi krejt normal nëse banditët dhe kriminalët kanë frikën e nevojshme. Që të arrijm këto, duhet të forcojmë në mënyrë të qëndrueshme marrëdhënien me publikun. Siguria është një e mirë publike e cila nuk mund të ndërtohet vetëm nga strukturat e specializuara siç është policia apo strukturat e tjera ligj zbatuese. E mira publike ndërtohet në mënyrë publike, me pjesëmarrje të publikut, dhe siguria është e mira e parë publike me përkufizim e cila prodhohet në një shoqëri normale. Që ta prodhojmë këtë të mirë publike, që të prodhojmë siguri, duhet që të mobilizojmë në krijimin e saj të gjithë qytetarët. Nuk diskutoj institucionet, të kujdo rangut, niveli qofshit, por duhet pjesëmarrje e qytetarëve dhe qytetarët marrin pjesë vetëm atëherë kur ata krijojnë bindjen që ne jemi të denjë për bashkëpunimin e tyre. Kur ata krijojnë besim që informacioni, bashkëpunimi, ndihma, kontributi i tyre nuk nëpërkëmbet, nuk anashkalohet, nuk injorohet dhe për më tepër nuk tradhtohet. Nëse ne do të arrim që të zgjerojmë këto kanale komunikimi me qytetarët, do të jemi sigurt që shumë më pak do të duhet të bëjmë përpjekje fizike në drejtim sigurisë, për arsye se është fort e thjesht
që siguria të përmirësohet nëse marrin pjesë të gjithë në krimin e saj. Kështu që duke përfunduar, ju gjej edhe rastin t'ju uroj të gjithë djemtë dhe vajzat që janë këtu për fillim të detyrës. E di që nuk janë të gjithë nga Shkodra dhe me këtë rast gjej mundësinë të edhe rastin të bëj thirrje trimëve dhe treve të Shkodrës që ti bashkohen policisë, të aplikojnë për të bërë pjesë e saj, në mënyrë që të kemi sa më shumë të rije të reja të Shkodrës këtu, po, apo dhe në qarqe tjera, se nuk është edhe që t'jenë këtu, por është e rëndësishme që ti ftoj për të bashkuar sa më shumë në rrethe policisë, për arsye se me policinë e re do të gjenë hapsira të mëdha për zhvillimin dhe për kënaqjen e ambicieve të tyre të larta profesionale. Policia po bëhet për herë më tepër një strukturë shumë e specializuar, shumë e profilizuar, e cila ka vend për të gjithë, ata që kanë mend, që kanë inteligjencë, që kanë forcë, që kanë zemër, që nga informaticienët, elektronikët, financierët, bankierët, etjerë, për arsye se e tillë është policia që kemi sot, edhe më komplikuar dhe do të bëhet ajo që kemi nesër, ndaj ka shumë vend dhe shumë nevojë për talentin dhe kontributin e gjithëve. Dhe këtu kur bëhet fjalë për talent dhe për kontribut shkodranëve nuk u mungon dhe unë gjej rastin t'i ftoj që të bëhen pjesë e saj. Ndërkohë që djemve e vajzave që janë këtu ju uroj edhe herë suksese punë të mbar. Konsiderojeni fat që jeni në Shkodër, se Shkodra ka shumë për të ofruar, jo vetëm sfidë profesionale, por edhe kënaqësi personale në kuptimin e eksplorimit të traditës pafund, të pasurisë pafund, të vlerave pafund që ky qytet ka prodhuar me shumicë, jo vetëm për veten, por edhe për Shqipërinë. Faleminderit dhe punë të mbar.